Kush ka mushafle të hape në surën Al-A'raf, ajeti i 156, dhe shikone se si Allahu Gjelle Gjelaluhu ka të reguhe për këtë meselën e rahmanijës, mëshirës e ti, së është absolute dhe gjithë shka ka të baje me rahmetin. Gjithë shka ka fillu për e rahmetit Allahut të bareke wa të ala. Thotë Allahu Gjelle Gjelaluhu në surën Al-A'raf, ajeti 156, وَكْتُبْ لَنَا فِي هَذِهِ الدُّنْيَا حَسَنَا وَفِي الْآخِرَةِ إِنَّا هُدْنَا إِلَيْكَ. Në gjuhën e Musës, që dhe të shofëmi, pas këti citatit, dhe të shofëmi se edhe prej qëllimeve të cilat ja u kamësu, Allahu për nga mërëve, është me mëri rahmetin Allahut. Me mëri rahmetin Allahut. Pra për nga mërëve, i është zbrit shpalje, se ju, me gjithi badetin që ka e bani, me gjithi falenderimin që ka më bani mua, ju nuk mundi me arrit atë që ka duhet me arrit dhe që ka duhet robi me mrije, përveç nëse më lutni mua me cilësin e rahmetit. Për ndryshe, s'ka, mësë më konë Allahu Rahman, Rahim, në kur gjo nuk mujna me paramendu diqka, asë me egzistu, asë me shiju diqka. Gjithë qka është me rahmetit të ti. Dhe rahmetit ti është i pakufishëm. Madje pejgamberi alayhi salatu wasalam ka thënë, Allahu e ka zbrit një emër të tij Rahmat, një pjesë e Rahmetit, me ta mëshirojnë krijesat. Me ta mëshirojnë krijesat. Thot Allahu xhelalu në këtë sure, në gjuhën e Musës, ku kanë thënë Musa bashkë me Harunin, na shëno në këtë dynjë të mirat, na jep në këtë dynjë të mirat dhe në ahiret. Inna hudna ileyk, na jemi udhëzu drejt teje, jemi kthik aty. Qala, përgjigje. Shikone të folurit e Zotit Gjelle Gjelalu. Shikone se si është me rahmet. Dhe kështu du të mi u fol njërzve. Jo rasisht i bën kaj i me Gjozije ka shku në mendimin se njërzit banë qafira kur së dinë se me cëllin Zot kanë pun. Me qëfar Rabbi kanë pun. Me qëfar qenje absolute kanë pun. Më rahman. Andaj Allah e ka po kufër me hup shpresën për rahmanit. Që të shumë me surën Ibrahim. Kale, tha Allahu Gjellu Ala, adhabi usibu bihimen esha. Me dënimin tim e godas atë shka dëshiroj. Me dënimin tim, shiko, a godet Allahu vazhdimisht me dënim? Jo, nuk godet. Me na godit vazhdimisht me dënim, ti nuk ishmi kanë që do ishë si ishmi mlerë. As babalarë të tonë si ishin kanë, as babgjishat, as tërgjishat, hitë si ishin kanë. Po rahmeti tina dhe saj nuk dëna dhe vazhdimisht, që ishë ka thonë. Me dënimin tim, as ka thonë unë jam dënuës, as ka thonë dënoj vazhdimisht, po ka thonë me dënimin tim e godas atë që ka dëshiroj. Që të të shofëmi se atë që ka dëshiroj është a i cili se ka merituë asë një grimë së rahmeti. Pra, kanë Allah e dënon, a i cili me këtë rahmanijet Allahu Gjellewala se ka meritu asë një grimë së. A mundi me paramenduë sa e keqë shirku dhe kufri, me keqë qenjë absolutë, Rahman, nuk ka meritu mushriku me e falë asë një grimëcë. E kjo është prej zulumit që ka e kuptojna. Do të shohë misurën mërjem, qartësohet ma mirë kjo mesele. Wa rahmeti dhe mëshira ime wësiat kulleshej. Ka përfshish dhe sendë. Këtu kulleshej, i këthejmi gjurës arabe për ta kuptu meselën, kull është prej shprejeve gjithë përfshirëse. Gjithë. Kull. Kullun i thonjë të gjithë. Shej është diçka. Mi për ka ardhë në trajtën e pashquar që argumenton se çdo send që ka ekziston, që të kanë shpjegu, mufesirat. Se kanë ardhë dy shpreje të pashquara. Njona me tjetërn janë bo idhafe, janë gjitë fjallat tjetër. Njona me tjetërn janë gjitë. Për të argumentu absolutizmi në gjithë shka që ka ekziston, se ajo është e përfshirë nën rahmetin tim të Allahu, të bareke vë të ala. Andaj, kër e ka përmen dënimin, ka thonë, kanë dëshiroj, në mënyrë selektive. Kër e ka përmen rahmetin, ka thonë, gjithë shka shka egziston, është me rahmetin tim. Pasaj që ka thonë, fese e këtubu ha lilledhina jetë të kun, e unë dhe t'ja ushënoj atyre të cilët, kanë frikë për i meje. Ua ju tu në zëke, dhe japin zëqatin, walladhina hum bi ayatina yu'minun, dhe ata se ndaj ajeteve tona besojnë. Tash kur e ka përmend fese e ktubuha, do t'ja ushënoj. Çka do t'ja ushënoj?
Shikoni, në këtë univers çdo sa frymon me rahmetin e Allahut. Dhe mos më kon kë rahmet, shkatërrohet. Po kur dalim në ahiret, çfarë bëhet puna? Dalin një kategori e njerëzve që janë shumica, ata s'e kanë merituar rahmetin. Ti ta shoh më pse. Mirpo Allahu thotë kësaj përket atyre të cilët do t'ja u bëj përgjithmonë këtë rahmetin tëm, kush janë ata? Ata i kanë disa cilësi. Lilladhina yattaqun. I pari sifat kanë frikë prej meje. Kanë frikë prej meje. Wa yu'tuna az-zaka dhe japin zekatin. Dhe dietar kanë polemizu se pse Allahu e ka përmend se atyre të cilët do t'ja ushënoj rahmetin, ja u ka përmend zekatin, ata që të japin zekatin. Pse vallë? Sepse ata që e japin zekatin, çka dëshmojnë? Rahmet. Apo ata që i pasuri, çka jep zekatin, çka dëshmojnë? Dëshmojnë rahmet. Pra sifati i dalluar te ata të cilët e meritojnë mëshirën, cili është mëshira. Po pse kanë gjendë mëshirën, do ti mëshiroj? Hadithat, kujton hadithin, mëshiruesit i mëshiron Rahmani. Pra ja u ka përmend sifatin më dallues, pra zemrat e tyre janë me mëshirë. Pra i mëshirojnë njerëzit. Andaj edhe japin zekatin. Pse jap zekatin i pasuri? Pse jap? A ka mundësi i varfëri mi bëj diçka? Jo. Pse? Për shkak zemrës që e din se e ka obligim mi ndihmue të dobtit. Dhe se Allahu e don këtë sifat. E Allahu Xhela ka thënë, ata se të kanë frikë prej meje, edhe këtu kanë frikë prej meje. Çish lidhet? Allahu po fol për rahmetin, a këtu thot kushtutet prej meje? Si lidhet? Pra këta çka janë njerëz të rahmetit, njerëz të Allahut, njerëz të cilët i kanë frikë Zotit. Pse në kontekstin e rahmetit Allahut të thotë tutën prej meje? Çka tutën? Tutën se mos pe bojnë ndonjë vepër e cila i qëtë për rahmetit. Tutën, mës të abojnë do një punë që i qëtë për rahmetit. Nëse dalin për rahmetit, atëherë ka përfundu qështë të tëre. A kuptot? Pasajtë atë Allahu Gjellewala dhe atët e sët i besojnë ajetet tona. Pra kjo është ajeti cili argumenton se Rahman është esenca e esencave. Një faqe më përbara, në surën Al-A'raf, ajeti 151. Shikone në gjuhën e pejgamberëve, në gjuhën e pejgamberëve Allahu xhallahu ala na flet për këtë meselë. Thot Allahu xhallahu ala, qala rabbi ighfir li, në gjuhën e Musës. Tha Musa, o Zot, më fal mua. A'raf 151. Tha o Zot im, ighfir li wa li akhi. Më fal mua dhe vllaut tim. Do ta shohim këtë një meselë tjetër. Do ta shohim një meselë tjetër. Një faqe për para, që si janë tabiatët e njerëzve. Tabiatët e njerëzve. Qish do me në tabiatët? Vërësisht, qëfar tabiati ka njeriu që ashtu e shef edhe Zotin e tina. Dhe në vërësisht, qish e shef Zotin e ti, që ashtu e trajton Zotin i ti. A dhe ka thënë për nga meri sallallahu aleyhi wasallem, se ka thënë Allahu gjelle gjelaluhu, e në inda dhanni abdi bi, unë jam si kur qishë më ndonë robi jam. Ha? Qishë më ndonë robi jam. Shikon e pejgamberi çishë mendon Zotin e tij, çishë drejtohet Zotit të tij dhe do ta shohmi Benu Israilit me tabiatën e tyre çishë shohin Zotin e tyre e çishë u ka ardhur pasoja. Janë mesela të cilat nëse njeriu nalet me ajetet e Allahu xhallahu ala nuk mundet me përfundu prej axhaibe, prej çuditërave që ai ka kë libër. Andaj njerëzit i shef se janë në huti, se s'lexojnë Kur'an. Nuk e lexojnë librin Allahu xhallahu ala, mirën me Facebooka, me interneta, mirën me muhabete, me kujtë diçka me sende, sikur ta lexonin fjalën e Allahu xhallahu ala, lejtë do të kapte rahmeti tina, lejtë do ta donin Allahu xhallahu ala më shumë, po do të zgjeroheshin hapësira të inteligjencave me diçka që s'ka mundësi më para menduar. Nuk ka mundësi më para menduar. Si do ta shohim nëse na jet koha me fol për alhamdulillahi rabbil alamin. Në gjuhën e Musës Allahu xhallahu ka thënë, tha Musa, o Zot, më fal mua dhe vëllahun tim. Wa adkhilna fi rahmetik dhe na fut në rahmetin tënd. Kulmi, çka do më mri Musa, çka është? Kulmi, çka do më mri si kulm, si kurora këtë punë që ai ka bë, o Zot, më fal mua dhe vëllahun tim dhe më fut në rahmetin tënd. Wa anta arhamur rahimin. Dhe ti je më i mëshirshmive për i të mëshirëve. Ska më mëshiru se ti. Ja ka përmen cilësin e rahmetit. Ka lip me hinë rahmet në cilësin e ti, në mëshirën e ti, dhe ja ka përmen se ti e mëj mëshirëshmi.
Ti ki mëshirë shumë. Pra, e para që ka lip, më falë. Pse më falë? Sepse fillimisht, cëllat ka përparësi? Kryerja e obligimeve, a lipja e kërkesave? Cëla është më obligative? Me i kry detyrat, a me i lip të drejtat? Në shëriat, njëherë lipën, kryen detyrat, pas ta lipën të drejtat. Apo? Sikur që ja u ka përzi shejtani njerëzve, ata dojnë me hinë xhenet pa i kry detyrat. Ska mundësi. Allah ka thonë, kryeni detyrat, më sane. Kryeni detyrat. Shikon e Musa, o Zot, më falë mu, pra, më pastro një herë, prej gabimeve, për gjithë shka, shka duhet, me pastru si rap, pastaj më shiron. Se një herë pa u pastru me gjunaat e mija, do më thonë, një herë pastrosh, pastaj e lip rahmetin Allahu Gjellu Ala. Dhe pastaj i thua Allahu ti i më shërshëm. Mirë. Këthemi tek Benu Israelit.